Nëse shqyqojmë namazin, që Allah Azza wa Jall na ka obligu 5 herë dite në ditë me u falë. Nëse shqyqojmë shpërëndarja në kohë, qysh i ka caktu Allahu me një urtësi madhështore. Në fillim të agimit, para lindjes e dilit, pastaj në mesdit, pastaj në kohën e mesme mes mesditës edhe perëndimit të dielit, më njëherë pas perëndimit të dielit, edhe kur të errësohet. Po të kishte lyp Allah prej neve që për më një herë me i falë të gjitha këto namaze, kishte më qenë shumë e vështirë, por numrin e njëjt Allah e ka shpërënda gjatë tërë ditës. E bën njeriu lese nuk ndin ndonjë lodhje, por nuk din as ndonjë monotoni. Për kundrazi, vren knaqësin, ambulsin, sepse besimtari vlezër dhe motra i kryen obligimet e ti ka shi Allahot me shumë knaqësi. Edhe e shion me zemrën e ti atë ambulsin e afërsis dhe Allahot të lartë madhruar. Nëse shiqojmë zekatin, atëherë do të shojmë se njëherë në vitë kush e plotëson kushtin, atë kufirin e te kalon kufirin e caktuar, vetëm 2.5% jep. E kalon kufirin e caktuar, pra minimumi kërkuar, kalohet, edhe kushti dytë që ndrojnë të hollat pa prekur një vit, vetëm për atë shumë jep 2.5%. Për çdo mall nuk ipet zekat. Ka për mallra të caktuara ipet zekati. Edhe një shumë simbolike, që kështu me këtë dhënje Allahu jo ofron zemrat të pasurve dhe të varfurve. Atëherë nuk ka urrejtje nga ana të varfurve ndaj të pasurve. Por, nëse në një shoqëri, të pasurit distancohen plotësisht ndonjë prej të varfurve, atëherë pa kurfar dyshimi se ajo shoqëri çrregullohet, prishet, edhe ka urrejtje nga anët e varfërve ndaj të pasurve. Por këto eliminon islami, me diçka shumë të thjeshtë, shumë të lehtë. Nëse shqyrim Ramazanin, agjerimin gjithësisht, Allah kërkon një muj prej 12 mujve, 11 muj mos agjero, vetëm një muj agjero. Edhe, atë, jo si për para që kanë qenë, tërditin me agjeru, por prej agimit dherë të përëndimi djelit. Edhe me këtë e ushtron, e mërë në kontrol epshin njeriu, e kontrolon kojten e vetë. Edhe del një njeri me karakter shumë të lartë. Po ashtu edhe haqi, vetë me fjallë të shkurta, po i cekum që me po, sa është islami i lehtë, i kandshëm, i ambël. Njëherë në jetë, njeriu obligohet me shku në haqë, një herë në jetë, jo ma tepër. Edhe gjatë gjitha këtyre obligimeve, nëse njeriu hasë në ndonjë penges të pranueshme, e cila penges arsuetohet fetarisht, atëherë vjen lehtësimi. Nëse njeriu është i sëmur, atëherë nëse nuk mundet me u falë në kamp, falet ullur. Nëse nuk mundet ullur me u falë, falet i shtrir. Nëse, para se me hy në namaz, nuk ka uj për me marë abdest, atër merë të jemum. Nuk ka uj për gusëll, pastrim të trupit, atër merë gjithashtu të jemum, me dhejtë të pastër, pastrohet. Nëse, i pengon uj i po qoft edhe dheu, varës, s'mundit që ka ka në trup, atëher ashtu falit si të mundet. Nëse është ishtrir, nuk ka mundësi me u këthu ismut edhe ishtrir, nuk ka mundësi të këthet ka kiblja, vjen lehtësimi, ashtu në atë drejtim falit në të cilën gjindet. Pse? Sepse tham islami është i letë. Kjo fe është i letë. Inë, dine, jusrun, me dë vërtet, feja është i letë. Kush po e thot këto? Po e thot njeriu i cili ka marr kompetencën nga Allahu Azza wa Jall
për me ne i tregu këto dispozita edhe me ne caktu regula, në të cilat regula bazot edhe jeta ynë në këtë botë. Nëse është udhëtar, atëherë i lejohet edhe shkurtimi edhe bashkimi namazeve, drekën edhe ikindin edhe jacin prej 4 rekateve i falë vetëm 2 rekate, nga 2, edhe i bashkon drekën me ikindin edhe akshomin edhe jacin. Nëse është i sëmur ose është udhëtar, i lejohet që të mos asgjeron. Asgjeron kur të shërohet, edhe asgjeron kur të kthehet në vendin e tij, edhe pse ka kaluar Ramazani. Prej ditë të caktuara të Ramazanit e kompenzon me ditë të caktuara jashtë Ramazanit. I varfëri nuk e ka obligim me dhonë zekjat. I varfëri edhe i sëmuri nuk e ka obligim me shku në haqë.